Hey, super fëmijë, është koha juaj. E jani të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Më një mua, emri im është Hadasa, jetoj në Persi dhe jam e huaj këtu. Prindërit e mi kanë vdekur, as nuk mund t'i kujtoj më. Mardokeo, një i afër, më mori në shtëpinë e tij. Ai është një njerëz i mirë. Ne jetojmë në qytetin e madh të Suzës. Këtu të gjithë më thërrasin Ester. Emri im persian do të thotë yll i lindjes. Një vajzë jetime, e bukur dhe shumë e zgjuar. Nuk e kishte idenë se një ditë do të shkëlqente si një yll i shëndritshëm dhe do të bëhej shumë e njohur. Ester u bë mbretëresh dhe historinë e saj e gjejmë në Bibël. Mbreti më i fuqishëm i asaj kohe, Asuero, e zgjodhi atë për gruan e tij. Nga të gjitha vajzat e reja, ai e pëlqeu atë më shumë. I vuri kuronën në kokë dhe bëri një festë të madhe. Atë ditë ai nuk mblodhi asnjë taks në gjithë mbretërinë e tij, por përkundrazi, ndau dhurata. Nuk ishte rastësi që Ester u bë mbretëresh në atë kohë. Jam e sigurt se Perëndia kishte gisht në zgjedhjen e mbretit Asuero. Ester besonte tek sundimtari i gjithë botës, i cili drejtoi zemrën e mbretit të martohej me të. Megjithatë, Ester kishte një sekret. Askush nuk e dinte se ajo ishte ebreje. Kushoriri i saj, Mardokeu, e këshilloi që të mos i tregonte njeriu. Ajo e dëgjoi dhe e heshti. Mardokeu punonte për mbretin. Një ditë, ai u bë dëshmitar një komploti që dy shërbëtor po thurnin kundër vetë mbretit, madje planifikuan edhe qytavrisnin. Mardokeu i tha menjëherë mbretëreshës Ester dhe ajo i raportoi mbretit. Ky komplot u ekspozua dhe fajtorët u ndëshkuan menjëherë. Asuero i tha shërbëtorit të tij të shkruante një raport për këtë ngjarje në ditarin e mbretit, gjë që ai e bëri. Jo shumë kohë më pas, një njeri i keq u bë pjesë e pallatit mbretëror. Emri i tij ishte Hamam. Ai ishte krenar dhe mendjemadh. Punoi shumë dhe arriti të merrte vlerësimin dhe besimin e mbretit. Hamani ishte njeriu i dytë më i fuqishëm në të gjithë mbretërinë persiane. Ai ishte një njeri me një plan djallëzor në zemrën e tij. Do të dëgjoni më shumë për planet e tij në radiodramën tonë të herës së ardhshme. Na ndihni. Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndihni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndihni edhe në kanalin tonë në YouTube, Radio 7 Albania dhe në website radiovis7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijë@radiovis7.net.